Zoti ju bekoft, çfarë lumturie jemi sot në mesin tuaj, pas disa kohësh kur nuk kemi mundur të vim, Zoti na dha mundësinë të ndajmë këtë moment kaq të bukur e të çmuar për të gjithë ne, siç është edhe të shoqëruarit të motrës tonë Maria Luisa. Bekime të mëdha do të vijnë për çdo njërin prej jush ditën e sotme. Për këtë ishull kaq të bukur, bekime do të jenë shumë të mëdha. I bekuar qoftë Perëndieri. Dhe kisha në nivel botror vazhdon të rritet, vazhdojnë të ndodhin mrekulli, ngjarje të jashtëzakonshme, shenja. Transmetimi i ditës së diel ndiqet në rreth 132 vende dhe është mbreslëndse. Kisha ndodhet në 62 vende dhe ka dhe 20 vende të tjera ku gjenden kongregime, grupe të vogla që po formohen, grupe me 20, 30, 40 besimtar, por kur shohim statistikat e transmetimit të ditës së diel, del se mësimi ndiqet në 132 vende, më shumë se në gjysmën e botës. Lavdia qoftë Perëndis. Dhe më e bukur është se njerëzit po mësojnë për Perëndin nëpërmjet një mësueseje, një ungjilltareje, nëpërmjet asaj gruaje që është bie Perëndis, të cilën Perëndia ka vënë për të na mësuar, për të na afruar me Perëndin, për të njohur atë. Lavdi Zotit ton. Dhe dikush thoshte, bukuria e Puerto Ricos është kisha, kisha e Perëndis së gjallë. Lavdi Zotit ton. Unë dua të ndaj me ju çdo gjë që është duke ndodhur, si për shembull motër Maria Luisa para më pak se një muaj vizitoi Portugalinë dhe pastori aty më dërgonte dhe më thoshte se është i pabesueshëm numri i mrekullive të ndodhura dhe i dëshmive. Është shumë e bukur apo jo? Të shohësh se si Zoti vepron. Kështu do të jetë edhe sot. Kështu do të ndodhë me të gjithë, të çdo lloj. Për t'ju përmbledhur shpejt 3 dëshmi. E para, nga një motër që vuante nga atak epilepsie dhe thoshte se kohët e fundit i kishte edhe më të shpeshta dhe më të forta. Te ditën që erdhi motër Maria Luisa, ishte dita 14 e muajit kaluar, motra ju afrua motrës Maria Luisa, e përshëndeti dhe i tregoi problemin që kishte. Dhe motra i thot mos u shqetëso se kur më nuk do të vuani nga këto goditje epileptike. Pasi ato janë frymëra. Ne që ndjekim Perëndin e kuptojmë këtë. Dhe ajo i thot, amen motër. Mjekët më thonë se këto më ndodhin pasi nuk furnizohet truri me oksigjen e nuk e di se çfarë. Por motër Maria Luisa i tha, jo, janë probleme shpirtërore, ka një frym të keq aty. Por mos u shqetëso pasi ajo frym do të largohet prej jush. Dhe ajo thot se që prej asaj dite nuk ka vuajtur më nga ato atake. Lavdi Perëndis. Një tjetër rast, një çift. Kishte diku të 10 vite që nuk po mundin të kishin fëmijë. Kishin bërë përpjekje të formave të ndryshme, fekondim in vitro, çdo lloj përpjekje, por atë ditë motër Maria Luisa u lut dhe ndër të tjera thot, ka nga ata që dëshirojnë të kenë pasardhës dhe dëshirojnë të marrin këtë bekim. Dhe pastori ishte shumë i lumtur pasi ditën e djeshme ata kishin shkuar në kishë dhe kishin dëshmuar se motra ishte shtatzën. Lavdi Perëndis. Dhe në aspektin e punës gjithashtu ka patur dëshmi, një vëlla tregon se është inxhinier me origjinë kolumbiane, po kur u zhvendos në Portugali, punonte duke bërë pastrime dhe ishte i mërzitur pasi thoshte un kam studiuar inxhinieri, kryeva masterin dhe ja ku jam, duke larë, duke fshirë dyshemen. Por Zot, kjo më takoj të bëj dhe këtë duhet të kryej. Atë ditë kur motra shkoi në Portugali, ajo u lut edhe për punë, për marrje dokumentash, që Zoti ta hap dyer, dhe vëllai dëshmon se ditën tjetër e morën në telefon nga një studio inxhinierike dhe i thonë se kishin CV-n e tij. Dhe se doni ta merrni në punë vetëm për një ditë. Do t'ju japim këtë problem për ta zgjidhur, i thanë. Dhe i thot sigurisht, me shumë kënaqësi. Shkoi, e zgjidhi, bëri gjithçka dhe gjëja më e habitshme ishte se ditën e vijim e kontaktojnë dhe i thonë se e ka fituar pozicionin e punës për një kohë të pasaktuar. Lavdi Perëndis, i bekuar qoftë Zoti ynë. Dhe këto janë bekimet. Kur një bi
e Perëndis na viziton, një apostull e një profete. Amen, vëllezër. Le të ngrihemi të gjithë në këmbë. Do të nisim tani studimin biblik. Shpresoj të keni ardhur me shumë gatishmëri, duhet të keni fuqi, zell, të le të kërkojmë Perëndis që të manifestohet në mënyrë madhështore, që Zoti të shohë përpjekjen që ne bëjmë, pasi dhe bekimi do të jetë i madh. Amen, vëllezër. Të gjithë do të shkojmë shumë të lumtur dhe të gëzuar ditën e sotme. Lavdi Perëndis. Le të lutemi, vëllezër, të paraqitemi përpara këtij Perëndie që është i gjallë, e të themi: Zoti lavdis, Ati mirë, Ti o Zot je i madh dhe i fuqishëm. Ti e gjoja më e bukur dhe e shtrenjtë që kemi, sepse Perëndi, Ti e di që çdo gjë që bëjmë e bëjmë për Ty. Ti e di o Zot se pa Ty asgjë s'jemi, dhe Ti, Perëndia im, na ke lejuar të vim këtu, në këtë ishull të bukur në Puerto Rico. Shpresojmë o Perëndi se të gjithë ata që janë këtu sot, që kanë bërë përpjekjen, Perëndi, askush të mos largohet duar bosh, që të gjithë o Perëndi në një mënyrë tjetër të ndjejnë prezencën Tënde, të ndjejnë se jeta e tyre po ndryshon, se Ti o Perëndi je i plot fuqishëm, Ti je i madh, Ti je i mrekullueshëm. Çdo gjë e bëjmë për Ty, Perëndi, jetojmë o Zot, mësojmë të jetojmë duke të njohur, Perëndi, dhe duke dashur të falenderojmë vetëm për faktin që na lejon të frymojmë, të jetojmë, vetëm fakti se Ti ke lejuar që kisha të jetë këtu në Puerto Rico është një bekim shumë i madh, sepse do të hapen shumë më shumë kisha të tjera në këtë vend, në këtë ishull të bukur, sepse Ti je kështu, Perëndi, sepse Ti nuk qëndron i qetë, Perëndi. Ti çdo ditë që kalon do të fitosh shumë më shumë zemra. Ndaj, Perëndi, e ke vënë shërbimin Tënd mbi kryet e motrës sonë të dashur Maria Luisa për të shpërndarur Ungjillin Tënd, që të dëgjohen ato mrekulli të mëdha dhe shenja si ato që kanë ndodhur e të tjera që do ndodhen. Sot o Perëndi, të përgjërojmë që ky studim biblik që do të transmetohet në gjithë botën të jetë plot bekime për të gjithë, dhe në veçanti Zot për gjithë këta që janë këtu sot, për familjet e tyre të marrin me vete një përshtypje mbreslëndse, e mbi të gjitha të kenë dëshirën e të bërit të gjërave për të kënaqur Ty, vetëm për Ty Zot, pasi Ti je gjëja më e madhe dhe më e shtrenjtë dhe e bukur që kemi. Ndaj, Perëndi, pranoje këtë moment, pasi çdo gjë që bëjmë është për Ty, sepse Ti je i plot fuqishëm, i madh, i mrekullueshëm. Kush si Ty o Zot, kush si Ty o Ati im? Nëse jetojmë është për Ty. Ndaj, Perëndi, pranoje sot këtë moment, pranoje këtë kult, pranoje këtë studim biblik në emër të Krishtit. Amen e amen. Më vjen mirë që kisha ka ardhur duke u rritur. Pastori më tregonte se kishim prej vitit 2012 që nuk vinim, e koha ka kaluar, motra ka ardhur sërish në 2014, dhe sa herë që ka një vizitë të motrës, vjen edhe rritja e kishës. Dhe ky vend nuk do të mjaftoj më, sepse këtu në Puerto Rico ka shumë burra e gra që kanë etje dhe uri shpirtërore dhe që duan t'i afrohen Perëndis, dhe që Zoti i përgatit për këtë shërbim me anë të dhuntive frymërore, me doktrinë dhe me shërbimin e Tij. Thuhet në librin e Efesianëve, kapitulli 5, vargu 1. Shiko se çfarë thuhet këtu se duhet të bëjmë. Këto janë urdhërime, thot libri i Efesianëve, kapitulli 5. Bëhuni pra imitues të kujt? Të Zotit, si kush? Kë duhet të imitojmë? Kë duhet të njohim? Zotin. Si e bëjmë? Nëpërmjet Ungjillit dhe të doktrinës. Ndaj është shumë e rëndësishme një studim biblik si ky i sotmi. Shumë të rëndësishme ato mësime, ato reflektime të lexuarit të Biblës për të njohur kë? Zotin. Dhe të bërit të asaj që i pëlqen Atij. Amen, vëllezërit e mi? Vargu 2, çfarë na urdhëron të bëjmë? Dhe ecni në dashuri, sikurse dhe Krishti na deshi dhe dha veten e Tij për ne, si ofertë e flijim Perëndis, si një parfum erë mirë. Dhe shihni rekomandimin e Perëndis, por gjithashtu si u ka hije shenjtorëve, as kurvëria, as ndonjë papastërti, as kur naceri të mos zihet në gojë midis kujt? Shenjtorëve. Vargu 4. As pandershmëri, as të folur pa mend dhe të përqeshur, të cilat nuk kanë hije, por më tepër të ketë falënderime. Të dini në fakt këtë, asnjë kurvar, ose i ndyr, ose kurnac, i cili është i dhujtar, nuk ka ndonjë trashëgim në ku?
në mbretërinë e Krishtit dhe të Perëndisë. Vargu 6. Askush të mos ju gënjej me fjalë të kota, sepse për shkak të këtyre gjërave vjen zemërimi i Perëndisë mbi bijtë e mosbindjes. Mos jeni pra çfarë? Shok me ta. Dhe vargu 8, çfarë thot së fundmi? Sepse dikur ishit errësirë, por tani jeni dritë në Zotin. Ecni pra si bijë të dritës. Amen. Lavdi Zotit. Mund të uleni vëllezërit e mi? Duhet të ecim si bijë të kujt? Të dritës. Pra duhet të jemi zbatues të fjalës së Zotit. Nuk shërben të qenurit vetëm dëgjues apo të thënit unë shkoj në kish. Por si është dëshmia juaj, si është shembulli juaj, si silleni ju në vendi ku punoni apo studioni. Në çdo vend duhet të jemi dritë, shembull. Amen vëllezër. Në këtë ditë më ndodhi që isha në një vend në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ju thash, unë këtu njoh dikë. Dhe më thanë, ai zotëri që po kërkon, çfarë shembulli, çfarë zotnie, çfarë njeriu i edukuar. Dhe unë me shumë krenari i thash, po, është vëllai im. Është vëllai juaj. Nuk i thash që është vëllai im në Krisht, por u mjaftova duke i thënë që është vëllai im. Por unë ndjeva i gëzuar në atë shembull të mirë, sepse ndonjëherë dikush shkon në një vend dhe të flasin, ai është i tmerrshëm, zihet, bën thashë themër, ziliqar, i bën nga gjitha. Po sa bukur është kur flasin kështu për një nga bijtë e Perëndisë. Amen vëllezër. Le të këndojmë një kor shumë të bukur dhe pasi Perëndia të jetë te ne, vazhdojmë me himnin numër 47, Të dua Perëndia im. Te quiero, mi Señor, habita en mí y vencedor seré por fe en ti. Te quiero, sí te quiero, siempre te anhelo, bendíceme ahora, acudo a ti. Te quiero, Jesús, mi Salvador, oh hazme en verdad tu servidor. Te quiero, sí te quiero, siempre te anhelo, bendíceme ahora, acudo a ti. Tu voluntad, Señor, enséñame y de tu gran amor, oh cólmame. Te quiero, sí te quiero, siempre te anhelo, bendíceme ahora, acudo a ti. Oh mi gran bienhechor, en tentación, concédeme valor y protección. Te quiero, sí te quiero, siempre te anhelo, bendíceme ahora, acudo a ti. Lavdia qoftë për Perëndin. I bekuar qoftë ky Zot i plot fuqishëm, i madh dhe i mrekullueshëm. Lexuam se më parë jetonim në errësirë, pa Zotin, në përshtjellim, ashtu si jeton bota sot. Bibla thot se e gjithë bota është e udhëhequr nga i keqi, domethënë nga djalli. Por tani erdhën te drita, te ungjilli, te doktrina. Dhe këtu duhet të kemi një ndryshim të jetës. Ndaj është e rëndësishme dhe të këndojnë himnin 242, më drejton ai. A ju ka pëlqyer ky himn i ri në librin e 11 të himneve? Është i shumë i bukur apo jo? Dhe ky është dhe një prej himneve që më së shumti më ka pëlqyer. Le të këndojmë himnin 242. Siempre mi Señor.
Bekuar qoftë Zoti ynë. Të bekuar jemi të gjithë ne, pasi na udhëheq ai bari i mirë, dhe na flet nëpërmjet ëndrave, vegimeve, profecive. Dhe ndaj kisha kthehet në atë qiell të parë, sepse ai është me ne, por do të jetë ku? Brenda nesh. Le të ngrihemi në këmbë të këndojmë korin 110. Perëndia është bariu im, dhe ashtu është, dhe do të vazhdoj të jetë. Nga kush varet kjo? Nga gjithë secili prej nesh. Nga kush varet që Zoti të manifestohet në mënyrë madhështore në jetën time? Nga mendja jonë dhe nga zemra jonë, nga fakti të marrurit seriozisht të këtij rrugtimi, ashtu siç e ka treguar motra jonë e dashur Maria Luisa, prej më shumë se 50 vitesh duke i kushtuar jetën Perëndis, duke ju dhënë Perëndis me gjithë shpirt, dhe secili prej nesh është ai bekim, ai premtim që Zoti bëri para 50 vitesh motrës tonë Maria Luisa, se kisha do rritej, se do të ishte në shumë vende të botës, dhe ky këtu është një vend më shumë për Perëndin. I bekuar qoftë Zoti ynë. Le të këndojmë korin 110. Perëndia është bariu im. Lavdi Perëndis, dhe e lartësojmë Perëndin me sjelljen tonë të mirë, me mënyrën e mirë të jetuarit, të vepruarit, të veshurit, në çdo moment, në çdo çast, me mënyrën e të qenurit. Le t'i japim lavdin Zotit. Se edhe pse ju mund të mos e besoni, ai na sheh, na vrojton. Kemi një kamera këtu që na filmon gjatë gjithë kohës dhe ka një wifi atje lart, në qiellin e qiejve, e që quhet libri i jetës. Aty mbetet e shkruar çdo gjë. Po për aq kohë sa jemi këtu në këtë trup, duhet jemi shembull, se po mund të jesh kristian, se po mund të jesh biri i Perëndis. Amen, vëllezër? Ndaj le të këndojmë së fundmi korin 172. Unë e di që je këtu. Sa prej jush e besojnë, dhe sa prej jush besojnë se do të manifestohet sot, dhe sa do të marrin bekime ditën e sotme. Le të këndojmë korin 172. Yo sé que estás aquí, Señor, yo sé que estás aquí, yo sé que estás aquí, Señor.
lavdi Perëndis, dhe është këtu, dhe ndihet lumturia, dhe ndihet gëzimi, dhe tani edhe më shumë me prezencën e motrës tonë të dashur Maria Luisa. Zoti ju bekoft. Falenderojmë Perëndin ton, sepse Perëndia jeton dhe ai shfaqet sot. Dhe Perëndin duhet ta vlerësojmë, duhet ta nderojmë dhe ta falenderojmë. Mund të uleni të dashur vëllezër dhe motra, dhe sot pra do t'jemi duke reflektuar rreth Zotit dhe do të hapim Biblën te Jakobi. Në librin e Jakobit, kapitulli 2, në librin e Jakobit, në kapitullin 2, në vargun 14, do të lexoj shpejt dhe do ndalem në një varg në veçanti dhe thot këtu apostulli Jakob, se ai po u predikonte judenjve. U predikonte ungjillin dhe thot, çdo bika vëllezrit e mi. Sigurisht këtu tani më judenjt ishin kthyer, disa judenj ishin kthyer te Zoti, atyre u drejtohej Jakobi. Çdo bika vëllezrit e mi, nëse dikush thot se ka besim, por nuk ka vepra. Çfarë do të thot të kesh besim? Çfarë do të thot fjala besim? A mundet dikush të thot fjala besim ka këtë kuptim? Mirë, të besosh. Të besosh. Pra nëse dikush thot se beson, këtu thuhet se ka besim, por nuk ka vepra. Veprat cilat janë? Veprat janë veprimet. Veprat janë veprimet, veprat, gjërat që dikush bën, ose që nuk i bën më. Këto janë veprimet, unë e bëj këtë gjë ose nuk e bëj këtë gjë. Ky është një veprim dhe kjo quhet një vepër, një i vepruar, të bërit të diçkaje. Pra veprat thot. Thot se ka besim ose se beson, por nuk ka vepra, do me thënë nuk vepron, nuk ka bër asgjë. Thot, a mund ky besim ta shpëtoj? Thot se me siguri jo, dhe në qoftë se një vëlla ose një motër janë të zhveshur dhe u mungon ushqimi i përditshëm, dhe dikush nga ju u thot atyre shkoni në paqe, ngrohuni dhe ngopuni. Mirë, ose ne sot do t'i thoshim personit, mirë, ju jeni në nevojë, po vdisni nga uria, nuk keni rroba, në këtë moment nuk keni ngrënë dhe tani është ora 6:05 dhe nuk keni ngrënë gjatë ditës. Mirë, shkoni, lutuni dhe kërkojini Perëndis, lutuni dhe kini besim. Kjo është ajo që po thuhet këtu, se detyra ime ishte t'i jepja një zgjidhje në atë moment. Ti thoja, shiko, merri këto para, shko dhe ha diçka, ndërkohë dhe kërko Perëndin, por kjo është ajo që unë mund të t'jap, po t'jap këto para. Pra bëra çfarë? Një vepër. Bëra një vepër. Bëra një vepër, njerëzit thonë vepra mirësie, vepra bamirësie ose një të mirë. Dhe këtu apostulli thot këtë, se njerëzit thonë shkoni në paqe, mirë, ngopuni kur të mundeni, por nuk u japin atyre gjërat, thot gjërat që janë të nevojshme për trupin. Atëherë çdo bika kjo, atëherë nuk ka asnjë dobi. Kështu edhe besimi ose të besuarit, në qoftë se nuk ka vepra, është i vdekur në vetvete. Nëse nuk ka veprime, nëse nuk ka vepra, ai besim është i vdekur. Por dikush do të thot, ti ke besimin dhe un kam veprat. Pra dikush thot, unë besoj shumë në Zot, unë besoj shumë te Jezu Krishti. Tjetri thot, unë jam duke bërë shumë vepra bamirësie, si njerëzit që thonë sot, unë bëj shumë të mira, unë u jap shumë donacione të gjitha fondacioneve, të gjitha OJQ-ve dhe të gjitha atyre qendrave të bamirësisë,
unë u jap para, rroba, ushqim, kjo është ajo që unë bëj, kështu që unë tani më e kam fituar parajsën. Personi thot se i bën këto gjëra, por nuk e kërkon Perëndin, nuk lutet, as nuk e njeh Perëndin, nuk bën asgjë për gjërat e Perëndis, vetëm merret duke bërë këto të mira dhe thot se kjo është e mjaftueshme dhe duke bërë këto gjëra tani më mund të fitoj parajsën. Ky është shembulli këtu i apostullit. A është duke bërë diçka për veten e tij ai person? Jo, është duke i bërë një të mirë njerëzve, por për veten e tij nuk është duke vepruar për jetën e tij shpirtërore. Sepse ai do duhej të besonte në Zot, të lëvdonte, të kërkonte Perëndin dhe pastaj të bëjë të mirat, përveç se të përmbush urdhërimet e Zotit. Pra thot 18. Por dikush do të thot, ti ke besimin dhe unë kam veprat, më trego besimin tënd pa veprat e tua dhe unë prej veprave të mia do të tregoj besimin tim, duke dhënë të kuptuar se unë po besoj në Zot dhe po përmbush urdhërimet e Zotit, jam larguar nga e keqja, nuk po mëkatoj, nuk po bëj gjëra të këqija, atëherë unë po të tregoj veprat e mia, sepse unë nuk po shkel kurorën martesore, nuk po vjedh, nuk po blasfemoj, nuk po shpif, nuk i kam zili njerëzit, nuk jam i mbrapsht, nuk i bëj keq askujt dhe besoj në Zot. Atëherë aty po ka besim dhe ka vepra. Kjo pra, 19 thot, ti beson se ka vetëm një Perëndi, mirë bën, edhe demonët besojnë dhe dridhen. Thot se demonët besojnë në Zot, e din që Perëndia ekziston, kanë frikë nga ai, ikin prej tij, tremben, supozoj madje se edhe për ulen përpara Perëndis, fshihen, por a kanë valla ata vepra? Pra, a bojnë ata diçka për t'i pëlqyer Perëndis? Jo. Pra, ata besojnë ose kanë besim, por nuk kanë vepra. Unë dua që të kuptojmë se çfarë janë veprat. Dhe këtu do të vazhdojmë të shohim, të lexojmë një varg tjetër ku do të kuptojmë mirë se çfarë janë veprat, që të mos ngatërohemi. Duhet të kemi të dyja gjërat, të kemi besim dhe të kemi vepra. Tani më po kuptojmë se veprat janë veprimet të vepruarit, të bërit të gjërave. Dhe kalojmë këtu te Efesianët, te Galatasve. Le të kalojmë një moment këtu te libri i Galatasve, kapitulli 5. Dhe aty le të vazhdojmë të shohim rreth veprave. Sepse tani më e dim se çfarë është besimi. Besimi është të besosh, besojmë në Zot, besojmë në Zotin Jezu Krisht si biri i Perëndis, demonët po ashtu besojnë, djalli po ashtu beson në Zot, në Zotin Jezu Krisht, djalli ka frikë, ikën prej tij. Por përveç kësaj duhet të kemi vepra, por veprat që ne duhet të kemi, duhet të jenë të mira apo të këqija. Cilat vepra? Veprat e mira. Pra ka vepra të mira dhe vepra të këqija. Një vepër e mirë, një person që vjedh, a ka vepra të mira apo të këqija? Të këqija, ai po vepron keq, ai që nuk vjedh, ai që ruhet nga kjo, po vepron mirë, ai që respekton atë që është e tjetrit, po vepron mirë. Pra duam që veprat të mund t'i kuptojmë, sepse në këtë mënyrë ju do t'jeni një mësues i madh ose mësuese e madhe e fjalës së Perëndis. Në librin e Galatasve thot vargu 16, Galatasve 5:16 thot apostulli Paul, pra po them, ecni në frymë dhe nuk do të përmbushni dëshirat e mishit, sepse mishi ka dëshira kundër frymës dhe fryma ka dëshira kundër mishit dhe këto i kundërvihen njëra tjetrës që të mos bëni atë që doni. Të ecësh në frymë, pra tani më e kemi parë se është të bësh vullnetin e Zotit, ne e njohim tani më fjalën, e dim se çfarë nuk duhet të bëjmë, të largohemi nga mëkati, dhe kështu që duke u larguar nga mëkati, duke lëvduar Perëndin dhe duke ju lutur Perëndis, duke e kërkuar atë vazhdimisht, do të thotë se jetojmë në frymë, se po ecim në frymën e Zotit.
Dhe vargu 18, por nëse udhhiqeni nga fryma, nuk jeni nën ligj, nën skllavëri, por fryma e shenjtë na jep liri dhe fryma e shenjtë vjen tek ne dhe na çliron dhe na heq dhe na zhvesh atë prirje mëkatare, ato dobësi, ato pëlqime për gjërat që nuk duhen, për gjërat jo të duhura, pra fryma e shenjtë është çliruesi ynë. Atëherë prandaj thuhet se kur udhhiqemi nga fryma e Perëndis, ai na çliron, na ndihmon që të mund të jetojmë këtë fjalë, këtë ungjill për të bërë vepra të mira dhe që të mund të përmbushim të pasurit besim dhe të bërit vepra të mira. Dhe kjo është ajo që ne duam të arrijmë, të kemi besim dhe të bëjmë vepra të mira, sepse nuk mund të kesh vetëm besim dhe të mos kesh vepra, jo, dhe as të kesh vepra dhe të mos kesh besim nuk mundet. Ne duhet të jetojmë të dyja gjërat, besimin dhe veprat. Dhe këtu te 19 thuhet: dhe veprat e mishit, pra veprat e mishit do të lexojmë veprat e këqija, ato që duhet t'i shmangim. Kur Jakobi thot, ti thua se ke besim, por nuk ke vepra, çdo bi ka. Jakobit i mungoi në shpjegim pjesa ti thua se ke besim, por nuk ke vepra të mira. Kjo ishte ajo që i mungoi Jakobit, të thoshte vepra të mira. Këtu do të lexojmë veprat e mira, sepse aty janë të këqijat. Në vargu 19 janë veprat e këqija. Janë të shfaqura, lexoni ju. Kurorshkelja, kurvëria, papastërtia, shturja, idhujtaria, magjia, armiqësia, grindja, xhelozia, zemërimi, rivaliteti, përçarjet, tarafet, smira, vrasjet, të dehurit, grykësia dhe të tjera të ngjashme me to. Deri aty. E të tjerë do të thoja unë, e të tjerë, sepse lista e mëkateve është një listë shumë e gjatë e të gjithë mëkateve që ekzistojnë, e veprave të këqija. Le të lexojmë pak tani për veprat e mira. Atëherë thot për të cilat këtu në vargun që ju sapo lexuat, kur thot dhe të tjera të ngjashme me to, për të cilat ju paralajmëroj, sikurse ju thash më parë se ato që i bëjnë këto vepra të këqija nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndis. Por përkundrazi do të lexojmë veprat e mira, ato për të cilat foli Jakobi. Jakobi e thoshte këtë qartësisht, thot Jakobi. Thot, ndonjë nga ju thot se besimi në vargun 17 thot, kështu edhe besimi në qoftë se s'ka vepra është i vdekur në vetvete, por dikush thot, ti ke besimin dhe unë kam veprat. Atëherë në vargun 14 të Jakobit thot, çdo bika vëllezrit e mi, nëse dikush thot se ka besim dhe nuk ka vepra të mira. Pra ne po analizojmë se ekzistojnë vepra të mira dhe vepra të këqija. Tashmë i lexuam të këqijat, tani do të lexojmë veprat e mira. Dhe thot se veprat e mira janë këtu në vargun 22 që thot se janë fryti i frymës së shenjtë. Kur vjen në jetën tona fryma e shenjtë, ai na transformon, na ndryshon, na ndihmon, na çliron, dhe atëherë ne fillojmë të kemi dashuri. A e dini ju se dashuria përfshin një shumësi, shumë mëkate që ne i lëm, që i praktikonim në botë, sepse janë shumë mëkatet që ekzistojnë, ose gabimet, ose gjërat jo të duhura që ekzistojnë, që nuk duhet t'i bëjmë, t'i praktikojmë, dhe kur ne ndalojmë së praktikuarit atë shumësi, gabimesh, dobësish, gabimesh, kur i lëm së praktikuari, themi, ose Perëndia thot, ti ke dashuri. Themi, kam dashuri, sepse thuhet se dashuria është ajo që i përmbledh të gjitha këto. Kur dikush thot, unë e dua Perëndin, ta duash Perëndin do të thot që unë po i përmbush të gjitha urdhërimet dhe i kam braktisur të gjitha mëkatet që bëja. I braktisa, i lash
Dhe tani mund të them e dua Perëndin. Dhe duke thënë e dua të afërmin tim, njerëzit e mi, ata që më rrethojnë, ata që unë mund t'i prek. Jo vetëm familja të afërmit, miqt, por edhe njerëzit që nuk i njoh, i dua sepse unë nuk dua të keqen për asnjërin prej këtyre personave. As nuk u bëj keq, nuk u bëj dëm dhe as nuk ua dëshiroj, atëherë kjo do të thotë se unë po i dua të tjerët, kam dashuri. Pra kam dashuri, e dua Perëndin, kam dashuri, e dua të afërmin tim. Dhe ky është një fryt që fryma e shenjtë na jep kur na ndryshon, na transformon. Thuhet se na jep atë dashuri, ndalojmë së mëkatuari. Dhe përveç kësaj, thot se na jep gëzim dhe paqe, sepse sa prej jush kanë ndjer gëzim dhe paqe në qenien e tyre, duke ecur në këto rrugë të Perëndis. Amen. Sepse askush juve nuk ju ka detyruar dhe as nuk ju ka kërcënuar për të qenë këtu, ose për të ardhur në kish, apo për të vazhduar këtë rrugë, sepse ka diçka brenda jush që bën që ju të ecni përpara, sepse është gëzimi i Perëndis, është paqja e Perëndis, është durimi i Perëndis, mirësia, dashamirësia e Perëndis, që është në zemrat tuaja, në shpirtrat tuaj, dhe kjo bën që ne të ndjejmë, dhe për këtë arsye jemi aty, dhe bota thot, ata i kanë dominuar, i kanë nënshtruar, i kanë sunduar, i qeverisin, por nuk është kështu. Nëse ka një sundimtar, është Perëndia, është fryma e shenjtë. Ai është ai që na mban aty të mahnitur, të magjepsur, dhe aty jemi duke pritur premtimet e mrekullueshme që Perëndia na bën vazhdimisht. Atëherë këto vepra të mira, veprat e mira, dashuria, siç ju thash, është të lësh mëkatin, kaq shumë mëkate që ekzistojnë, me qindra mëkate, dhe të kesh atë gëzim dhe atë paqe që Perëndia jep, zemërgjerësia dhe mirësia, mirdashja, besimi, zemërbutësia, vetëpërmbajtja, kundër këtyre gjërave nuk ka ligj, thot. Sepse ata që janë të Krishtit, thot, e kanë kryqëzuar mishin bashk me pasionet, epshet e tyre, i kanë sakrifikuar, i kanë hequr, sepse kjo është sakrifica. Të heqësh ato gjëra që na pëlqenin aq shumë, që na jepnin aq shumë kënaqësi, ti heqim për hir të dashurisë që kemi për Perëndin, sepse duam t'i pëlqejmë Perëndis, sepse dua të tregoj se kam besim dhe se kam vepra të mira. Pra këto janë veprat që ne duhet të praktikojmë. Veprat e mira, të bësh vullnetin e Perëndis, nuk është vetëm të besosh, siç ka njerëz, shumë njerëz dëgjoj që thonë unë besoj në Zot. Të gjithë njerëzit ju shkoni dhe bëni një anketë dhe i pyesni, shumica thonë besoj në Zot. Por a kanë ata vallë vepra? Ata nuk kanë vepra të mira. E marr me mend se të gjitha veprat janë të këqija. Veprat të mira nuk kanë për të treguar se me të vërtet besojnë në Zot. Ai që thot se beson në Zot, ose se lexon Biblën dhe beson në Zot, duhet të jetë praktikant, duhet të veproj, duhet të bëj gjërat, duhet t'i pëlqej Perëndis, sepse nuk është vetëm fakti i të besuarit, ashtu si këtu thekson Jakobi. Atëherë thot, çdo bi ka, nëse dikush thot se ka besim, por nuk ka vepra të mira, a mund ta shpëtoj atë besimi? Nuk do ta shpëtoj. Ky është një person që po humbet kohën, që po krijon iluzione për diçka që kurrë nuk do t'i vi. Sepse besimi shoqërohet me veprat e mira ose me përmbushjen e urdhërimeve të Zotit dhe me të vazhduarit të kërkuarit të Perëndis, duke u thelluar rreth tij dhe duke kërkuar po ashtu frymën e shenjtë, me dhuntitë e tij, që të gjithë ne të arrijmë të jetojmë një jetë shpirtërore. Edhe pse jemi këtu në botë, edhe pse jemi të rrethuar me njerëzit e botës, me gjërat, ne jetojmë jetën tonë shpirtërore, sepse është Perëndia ai që do të jetë duke banuar me ne. Kjo është ajo që Perëndia do nga ne. Ai nuk do simpatizant,
Ai nuk do njerëz që thonë unë po besoj, unë besoj për vetëm kaq. As nuk lutem, as nuk lexoj Biblën, nuk kërkoj dhuntit frymërore dhe për më tepër veset e mia, vazhdoj me veset e mia, vazhdoj me të gjitha ato gjëra me jetën time, të botës. Atëherë personi po humbet kohën, nuk po beson, edhe pse ka shumë njerëz që u pëlqen të lexojnë Biblën dhe thonë, jo, po unë lexoj shumë Biblën. E lexon shumë Biblën dhe nuk ka vepra të mira për Perëndin, po humbet kohën. Pra, unë doja ta lexonim atë varg për veprat, për besimin që të na mbetej shumë i qartë dhe që ne të mund të kuptojmë, ta çmojmë, ta vlerësojmë më shumë veprën e Zotit. Dhe kështu në këtë mënyrë përfundon aty leximi ynë dhe thot se duhet të rrojmë në frymën e Perëndis dhe në frymën e Perëndis edhe le të ecim. Nuk është vetëm ta predikosh ose ta besosh, por ta zbatosh në praktik dhe të bësh gjërat që Perëndia të kënaqet me të vërtet nga ne. Deri dhe lavdia qoftë për Perëndin ton të gjallë. Tani po do të filloj me pyetjet e kësaj pasditeje, me pyetjet. Nuk e di nëse janë aty personat gati, vëllezrit ose motrat që do të bëjmë pyetjen e tyre. Do të fillojmë tani me pyetjen e parë. Motër Maria Luisa, është lumturi për ne që ju jeni midis nesh në këtë mbrëmje të mrekullueshme, pas kaq shumë kohësh, dhe të kemi mundësinë të çmojmë gjithë bekimet që Zoti na ka dhënë këtu në ishullin e Puerto Ricos. Dhe gjithashtu doja t'ju jepja falenderimet motër për mundësinë kaq të madhe që pata për të qenë ngarkuar në shërbimin e kishës së Mayahues. Për shkak të pandemisë e dim se kisha u mbyll, por zemrat tona ka qëndruar të patundura këtu në kishën e Puerto Ricos, në shërbimin e Zotit dhe duke e dashur atë. Dhe shembulli më i mirë keni qenë ju, motër Maria Luisa. Ai shembull aq i madh, me gjithë besnikërinë dhe dedikimin tuaj. Jeni ju që na motivoni ne të vazhdojmë të palëkundur në këtë ungjill për të vazhduar të dhënë lavdinë Zotit ton. Dua t'ju bëj një pyetje, motër, që gjendet në librin e 2 të mbretërve në kapitullin 10 në vargun 31. Në kapitullin 10 vargu 31 thot. Libri 2 të mbretërve 10:31. Po. 10 vargu 31. A mund të lexoj, motër? Po, vlla. Thot, por Jehu nuk u kujdesua të ndiqte me gjithë zemër ligjin e Zotit, Perëndis i Izraelit. Në fakt, ai nuk u largua nga mëkatet e Jeroboamit, me të cilat e kishte bërë Izraelin të mëkatonte. Motër, pyetja ime bazohet në faktin se në kishën e Zotit, ashtu si në rastin e Jehut, që ishte mbreti i Izraelit dhe Zoti i kishte dhënë disa urdhërime nëpërmjet profetit Elia, të cilat ai i përmbushi me shumë përpikmëri, por nuk u kujdeste ecste në ligjin e Zotit, pasi i besoi faktit të qenë mbret, të atij titulli që kishte. Nga fakti që ishte mbreti i Izraelit dhe mori vendime sipas leverdis, pasi shohim se nuk hoqi statujat e viçave që ndodheshin në Betel dhe në Dan, por i lejoi të qëndronin aty. Sot e kësaj dite në ekzistencën e këtij ungjilli kaq të bukur, ku kemi edhe udhëheqje nga fryma e shenjtë që manifestohet në jetët tona, dhe në çdo ditë ju na mësoni se fryma e shenjtë ju merr për të na mësuar këtë ungjill kaq të bukur dhe se jemi të thirrur për të qenë mbretër e priftërinj. Si mundet ne të kujdesemi dhe të mos vetë kënaqemi me atë titull që Zoti lejon të kenë shumë prej nesh, si për shembull të dhënit profeci, apo të qenit predikues, o të qenit pastor, apo të gjitha ato bekime që kemi në kishë dhe që shumë herë mund të besojmë shumë e të sillemi në mënyrë jo të duhur, duke marrë vendime pa u konsultuar me Zotin më parë e duke u shkujdesur në jetën tonë spirituale, ku edhe Zoti shumë herë na lejon të vazhdojmë, por nga ana tjetër shumë njerëz mund të largohen nga kisha për shkakun ton, mund të jemi duke dhënë shembull të keq apo të mos ecë përpara jetës shpirtërore të tjerëve, por edhe e jona, dhe kështu të humbasim bekimet e Perëndis. Faleminderit motër për përgjigjen. Një person që merr burr apo grua, që merr frymën e shenjtë
që ka gjërat e Perëndis në zemrën e tij dhe që fillon të ketë ndryshim jete, është e vështirë që ky person të shtrembëroj rrugët e tij, që të gaboj. Sepse nëse ky person e do Perëndin, nuk ka asgjë në botë që mund ta bëj të ndryshoj, që ta bëj të humbas rrugën, nuk ka asgjë. Por nëse personi është në kish, mediokër, me një jetë mediokër, është një person që nuk ka marrë një vendim, që nuk është kthyer te Perëndia, nuk ka kuptuar planin e Perëndis, fjalën, doktrinën, nuk e ka kuptuar, atëherë nuk kthehet tek Zoti, kthehet në simpatizant, i pëlqen, thot, shkoj në kish, më pëlqen të shkoj në kish, më pëlqen që të më japin profeci, i pëlqen shumë kur i vendosin duart dhe i profetizojnë, por zemra e tij është e mbyllur. Nuk e hap zemrën që Perëndia të hyjë, të banojë në të dhe ta ndryshoj e ta transformoj plotësisht. Ky person është duke rrezikuar jetën e tij shpirtërore, sepse është i ekspozuar. Në çdo moment vjen armiku, djalli me çdo rrethant të jetës, e lidh, e nxjerr nga kisha, i vendos ide, i vendos në zemër zili ose ambicie ose lakmi, ose zemërim ose mëri, për çfarë do qoftë. Djalli i vendos të gjitha këto sepse personi është i prirur për këtë gjë, sepse nuk ka qenë i sinqert me Perëndin, dhe as nuk ka përgatitur zemrën e tij për Perëndin dhe as nuk është kthyer te Perëndia. Kjo është ajo që mund të ndodhë sot në ungjillin e Zotit ton Jezu Krisht. Prandaj kur ju lexoni letrat e apostujve, ata pothuajse thonë të njëjtën gjë çdo herë. Çdo herë u thon njerëzve, si ajo që lexuam te Jakobi. Jakobi po u thot, ti thua se ke besim, por nuk ke vepra të mira, ku i ke zbatuar urdhërimet e Zotit, nuk po i zbaton, po mëkaton, je brenda kishës në mbledhjet, por vazhdon të mëkatosh, thua se ke besim, nuk ke vepra. Kjo është ajo që apostulli thot, nëse vazhdon kështu, po humbet kohën, vetëm besimi nuk do të shpëtoj. Shpëtohesh kur vepron, kur bën të mirën, kur pendohesh dhe përgatit zemrën. Kjo pra, dhe nëse ti kur nuk e bën këtë, atëherë një ditë do të largohesh nga kisha. Do të shkosh përfundimisht në botë, për të vazhduar të mëkatosh dhe humbet bekimin e Perëndis. Këto janë ato dy rrugë. Prandaj ne jemi këtu duke luftuar, çdo ditë të jetës tonë jemi në luftë. Secili prej jush i njeh dobësitë e veta. Dikush thot unë jam mendje madh, unë zemrohem shpejt, unë zemrohem. Tjetri thot unë ndjej zili, unë ndjej zemërim, ndjej mëri, unë nuk mund të fal. Më lëndon kur një person më ofendon, më lëndon dhe as nuk dua t'i flas. Kjo nuk është e mirë, por unë nuk mund ta heq këtë. Secili prej jush ka një dobësi që ju e pranoni dhe thoni, unë nuk do doja të isha kështu. Më ndihmo Zot, ti heq të gjitha këto. Më ndihmo. Atëherë çdo ditë jemi në luftë. Por kur e duam Perëndin, ne luftojmë për të ndryshuar. Por kur personi nuk kthehet tek Zoti dhe as nuk e hap zemrën, por e mban zemrën mbyllur, atëherë ai person me kalimin e kohës del nga kisha, del nga mbledhjet e kishës për të mos thënë që djalli e nxjerr, e merr për ta shkatruar. Kjo është ajo që mund të ndodhë sot, diçka shumë ndryshe nga ajo që i ndodhi njerëzve në lashtësi. Njerëzit në lashtësi mëkatonin nga idhujtaria dhe sepse nuk përmbushnin urdhërimet e Mojsiut. Por sot për ne është shumë ndryshe, sepse është fryma e shenjtë ai që vjen në jetën tonë për të na pastruar, për të na hequr gjërat, kështu që ne po marrim vendime. Marrim një vendim, po dua të vazhdoj të eci përpara në rrugën e Zotit, Zot më ndihmo dhe më ndrysho. Dhe tjetri thot, jo Zot, unë do doja për familja ime. Më thot jo dhe shoqëria dhe miqtë e mi, jo, më mirë jo, është shumë e bukur, por jo, unë do të shkoj atje. Pra janë vendime që ne marrim.
Dhe në bazë të vendimeve që marrim, Perëndia do të ndihmojë gjithë secilin. Prandaj le të marrim vendime të mira për t'i pëlqyer Perëndis, për ta dashur, për ta ndjekur që Perëndia të na përsos zemrën tonë dhe të kthehemi me të vërtet tek ai. Dhe kështu të mos kemi nevojë një ditë të largohemi, të tërhiqemi ose të dëmtojmë jetën tonë shpirtërore, që djalli të mos vi dhe të na vjedh ato bekime. Vazhdojmë, pyetje tjetër. Motër Maria Luisa, mirë ditën, mirë se vini në kishën e Porto Ricos së bashku me shoqëruesit tuaj. Kam një pyetje motër, nëse me lejoni. Ne e dim se në fillim, në origjinë, Perëndia krijoi njerëzimin dhe krijoi kopshtin e Edenit. Motër, më pas Zoti ynë Jezu Krisht erdhi dhe zvendçoi atë fizike me atë shpirtërore. Pra motër, sot mund të gëzojmë duke ditur se Zoti ynë Jezu Krisht i bëri zemrat tona ku ai të banoj. Prandaj motër, kjo na çon të meditojmë mbi kopshtin e Edenit. Motër, a është e mundur sot që ne, njerëzimin ton, duke parë atë në një mënyrë shpirtërore, të mund të jetojmë dhe të shijojmë ato mirësi, ato privilegje dhe ato bekime të mëdha që nga vullneti i mirë i Perëndis ton, që nga origjina, që nga fillimi, mund t'i shijojmë dhe t'i zbatojmë sot në secilën prej qenieve tona, motër. Zoti ju bekoft për përgjigjen tuaj dhe ju duam shumë, motër. Por çfarë doni të thoni? Që ne të shijojmë sot çfarë? Flisni për Edenin ose për fillimin kur Perëndia i bëri gjërat? Çfarë doni ju që ne sot të shijojmë si në fillim? Po motër, është marrëveshja e drejtë për drejtë kur Zoti, Adami dhe Eva u shfaqën. Që i shfaqej Adamit dhe u fliste. Sot Perëndia bën të njëjtën gjë. Sot Zoti bën të njëjtën gjë. Prandaj këtu te Efesianët 4:11 thot se Zoti Jezu Krisht në kishën e tij vendosi profet, apostuj, ungjilltar, barinj, mësues, i vendosi në kishë dhe thot se kjo është për të përsosur, për të ndrequr të gjithë besimtarët, të cilëve Zoti u thot shenjtor, thot për të përsosur shenjtorët. Shenjtor janë të gjithë besimtarët, të gjithë ju keni titullin shenjtor, që do të thot se ju jeni veçuar për Perëndin, për shpëtimin. Pra fjala i shenjt ose e shenjt do të thot i veçuar për çfarë? Për mbretërinë e qejve. Dhe sot Zoti, po ashtu në premtimet e tij, Zoti Jezu Krisht u thoshte apostujve, kur unë të largohem, kur unë të mos jem këtu me ju, do të dërgoj frymën e shenjtë. Nuk e dini se ju e keni lexuar, nëse ju kujtohet a keni lexuar këtë, thot do të vi fryma e shenjtë. Fryma e shenjtë do të jetë me ju dhe në ju. Ashtu si në fillim Adami dhe Eva gëzuan praninë e Perëndis, Adami dhe Eva gëzonin sepse Perëndia u fliste me siguri në vegime, sepse kjo është gjëja më logjike në vegime, gjithçka që ata flisnin me Perëndin ishte në vegimet që shihnin dhe Perëndia u fliste dhe u jepte urdhra, sepse vetë Zoti i tha më vonë, i tha Mojsiut, unë nuk do t'i flas askujt drejt përveç teje, i tha Mojsiut, unë me ty do të flas ball për ball, por me asnjë tjetër. Me të gjithë do të flas përmes vegimeve ose përmes profecisë ose përmes ëndrave do të flas, por vetëm me ty do të flas ball për ball, ja bëri këtë premtim Mojsiut. Prandaj ne nxjerrim përfundimin se Adami dhe Eva kur folën me Perëndin ishte përmes vegimeve. Dhe kur Perëndia foli me Kainin, dhe i tha pse e vrave Abelin, gjithçka që Perëndia u fliste ishte përmes vegimeve. Dhe profetëve në lashtësi po ashtu u fliste përmes vegimeve dhe përmes ëndrave, u jepte zbulesa ose u merrte gojën për të folur, ashtu si sot dhuntia e profecisë, ku Zoti, kur fryma e shenjtë merr gojën e personit për të folur, por te profeti Zoti vepron më thellë dhe merr profetin
e merr për të folur, ose vjen fryma e Perëndis me fuqi mbi profetin dhe profeti fillon të flasë, të jap zbulesën. Por kjo është mënyra se si Perëndia shfaqet. Kështu e bëri më parë Zoti, kështu e bëri me të gjithë profetët e lashtësisë, me Adamin, me Evën, me Noeun, kur i tha që të bënte arkën, po ashtu përmes vegimeve ja tregoi, i foli Noeut, dhe Noeu shihte dhe dëgjonte Perëndin urdhrat, dhe ai nuk e kuptonte që po shihte vegime. Por kjo ishte mënyra se si Perëndia shfaqej. Sot në ditët tona Perëndia bën të njëjtën gjë me ne. Sot na flet përmes vegimeve, vëllezërve që janë profet dhe gratë profeteshave, u flet përmes vegimeve, përmes ëndrave, u flet përmes profecisë duke përdorur gojën e tyre. Profeti ose profetesha mund të jenë duke u lutur dhe papritur Perëndia u merr gojën dhe fillon të flasë dhe është Perëndia ai që flet, fryma e shenjtë ai që po u flet. Kështu që është e njëjta gjë, sot ne nuk mund të vajtojmë dhe as të themi dhe sa mirë njerëzit në lashtësi që gëzuan dhe shijuan atë shfaqje të Perëndis, sepse sot është e njëjta gjë ne me Perëndin. Ai e bën këtë me ne, edhe pse bota dhe njerëzit dhe besimet e tjera të krishtera tallen dhe thonë se kjo nuk ekziston më, sepse besimet e tjera të krishtera, të quajtur ungjillor, thonë se jo, se kjo nuk ekziston, se profecia ka mbaruar, se gjuhët e tjera kanë mbaruar, se gjithë kjo ka mbaruar, se Perëndis i ka mbaruar fuqia, se Perëndis i ka mbaruar fuqia dhe tani nuk shfaqet më. Kjo është gënjeshtër, sot Perëndia shfaqet. Ju keni një zemër të sinqertë, të pastër përpara Perëndis dhe do të shihni se si Perëndia vjen në jetën tuaj. Ju flet, shfaqet, do t'ju bëj premtime, do të jetë me ju Perëndia dhe do t'ju flas ashtu siç i foli Adamit dhe Evës. Kjo është pra, Perëndia është i njëjti dje dhe sot. Është i njëjti dje, sot dhe në përjetësi. Lavdi Perëndis, vazhdoj me pyetjen tjetër. Mirëmbrëma Motër Maria Luisa, për ju dhe gjithë shoqëruesit tuaj, për ne është gëzim i veçantë t'ju kemi këtu sot. Prisnim prej kohësh vizitën tuaj dhe të gjithë ekipit tuaj të bashkëpunëtorëve. Nëse ju ma lejoni Motër, kam një pyetje në librin e parë të Gjonit, kapitulli 3, vargu 21 dhe 22. Libri pari Gjonit 3:21. Libri pari Gjonit 3:21, po Motër mund të lexoni. Faleminderit Motër. Shumë të dashur, nëse zemra jonë nuk na dënon, kemi siguri para Perëndis, dhe ç'të kërkojmë e marrim nga ai, sepse zbatojmë urdhërimet e tij dhe bëjmë gjërat që janë të pëlqyera prej tij. Motër, pyetja ime është e bazuar në këto dy vargje. Do doja të na sqaroni dhe të thelloheshit më tej në këto dy vargje, pasi këto dy vargje t'i japin idenë se besimi te Zoti apo mosbesimi në të që një besimtar mund të ketë apo dekurajimi mund të jenë të lidhura me pastërtinë e zemrës, Motër. Nëse do mund të na thellonit më shumë mbi këtë, Motër, dhe e dim tani më se Ungjilli i Perëndis do vazhdoj të shtrihet më tej në këtë ishull, fal prezencës suaj. Mirë, këtu te libri i parë i Gjonit, kapitulli 3, këtu ku thot vargu 18, a i keni Biblën aty? Libri i parë i Gjonit 3:18 thot: Djema të mi të mos dua me fjalë as me gjuhë, por me vepra dhe në të vërtet. Dhe në këtë e dim, pra thot se e duam Perëndin dhe të afërmit tan. Por ai thot, mos e bëni vetëm me fjalë ose me gojë, që është e njëjta gjë apo jo, por bëjeni me zemër. Dhe në 19, dhe në këtë e dim se jemi në të vërtetën e Perëndis dhe do t'i bindim zemrat tona para Perëndis. Në këtë mënyrë thot se ne vet do të dim se me të vërtet jemi bi të Perëndis, sepse jemi të sinqert dhe e duam Perëndin me zemër dhe të afërmin ton po ashtu me zemër. 20. Sepse po të na dënoj zemra jon, thot, zemra jon na dënon. Kujtoni se zemra është vetë mendësia, apo jo? Kur flitet për mendjen, mendja është ndryshe nga mendimet. Kur flet për mendjen është mendësia, mentaliteti ose konceptualizimi që unë si qenie njerëzore kam për veten time dhe për gjithçka që më rrethon për botën dhe për të gjitha ato gjëra. Kjo është mendësia, kjo është mendja, por e gjithë kjo vjen nga zemra. Zemra është motori, gjëja kryesore.
Pra çdo gjë është aty në zemër, njohuria, të ndjerit, të urryerit ose të dashurit këtu në zemër. Të urryerit ose të dashurit nuk janë këtu në mendje, në mendime, janë në zemër, në mendje ose në mendsinë. Kështu që prandaj thot, po të na dënoj zemra jon për këtë arsye, sepse nga zemra jon del e mira dhe e keqja. Njohurit, konceptet, çdo gjë del nga zemra. Dhe thot se po të na dënoj zemra dhe të na thot ti po vepron, po i bën gjërat keq para Perëndis, ti po mëkaton, ndërgjegja jote nuk është e mirë, ti duhet të ndryshosh, ti je i keq, ti u dëshiron të keqen njerëzve. Këtë më thot zemra. Këtë ma thot zemra ime dhe ne themi këtë ma thot ndërgjegja. Por është zemra. Ajo që mi thot këto dhe më gjykon. Pra thot, dhe në këtë e dim se jemi në të vërtetën, sepse po të na dënoj zemra jon, Perëndia është më i madh se kush. Se zemra jon, Perëndia ynë sepse ai njeh çdo gjë. Pra thot se zemra jon, ose ndërgjegja jon, ose mendësia jon, mentaliteti ynë na dënon, na gjykon për atë që jemi ose për atë që nuk jemi, atëherë thot se është dikush më i madh, që është Perëndia ynë, 21-shi. Atëherë Gjoni thot, të dashur, nëse zemra jon nuk na dënon, nuk na gjykon, thot, nëse zemra jon nuk na mëson, por është aty zemra duke pranuar çdo gjë, atëherë kemi Perëndin. Dhe ai po mund të na gjykoj, ai po mund të na qortoj, ai po mund të thot, mos bëj këtë gjë apo atë gjë. Dhe unë i them, Zot, po, nuk do ta bëj, më ndihmo, dhe atëherë ai thot, po, unë do të ndihmoj dhe do të transformoj, do dërgoj frymën tim që të transformoj. Po, Zot, faleminderit. Dhe kështu jeta jon ndryshon. Dhe thot, 21-shi, atëherë thot, kemi siguri para Perëndis dhe ç'ti kërkojmë Perëndis e marrim nga ai. Përse? Sepse zemra jon është si? E pastër. Dhe ndërgjegja jon po ashtu, po i bindemi Zotit, e duam Perëndin, e duam të afërmin, atëherë Perëndia na i plotson lutjet tona, kërkesat tona, thot se ç'të kërkojmë Perëndia na e jep. Kështu që kur ju luteni dhe i kërkoni Perëndis dhe nuk keni përgjigje, thoni, po gaboj para Zotit, po gaboj, po mëkatoj, po gaboj para Perëndis, sepse Perëndia nuk po e dëgjon lutjen time, nuk më përgjigjet për atë që po i kërkoj dhe po vuaj shumë. Ky është një reflektim i mirë. Ç'të kërkojmë do ta marrim nga Perëndia ynë, sepse mbajmë urdhërimet e tij, domethënë zbatojmë fjalën e tij, nuk mëkatojmë, bëjmë gjërat që janë të pëlqyeshme përpara tij. Dhe ky është urdhërimi, të besojmë në emrin e birit të tij Jezu Krisht dhe të duam njëri tjetrin si na dha urdhërimin Perëndia dhe ta duam atë, të përmbushim urdhërimet e tij, që në këtë mënyrë Perëndia të jetë me ne. Lavdia qoftë për Perëndin ton. Vazhdojmë me një pyetje tjetër. Motër Maria Luisa, mirëditëm, Zoti ju bekoft me gjithë zemër, ju falenderoj për vizitën tuaj, së bashku me vëllezërit dhe motrën, dua t'ju them se ju dua shumë. Faleminderit shumë për albumin numër 11, ka qenë një kënaqësi të kemi muzikë të re. Të dish që Zoti na ka lejuar këtë bukuri sepse ai na jep bekimin për ta adhuruar dhe lavdëruar. Dhe motër, faleminderit nga thellësia e zemrës sime. Kam 2 pyetje motër. Tek para është në Proverbat 14:26. Fjalët e urta 14:26. Po motër, mund të lexoni. Proverbat 14:26 thotë: Në frikën e Zotit ka besim të fortë dhe shpresë për bijtë e tij. Pyetja ime është kryesisht për fjalën shpresë. Ne e dim se frika e Zotit është ta duash atë, të bindesh atij, të shërbesh atij, ta lavdërosh atë dhe të vazhdosh. Dhe përveç të gjithave këtyre bëhet fjalë për lutjen, mbledhjen së bashku, leximin e Biblës dhe dëshirën për të ndryshuar çdo ditë për t'i pëlqyer Perëndis. Por ka raste në jetë kur dikush ka një sëmundje që zgjat për shumë vite. E madje edhe fryma e shenjtë në mëshirën e tij na ngushëllon dhe na thotë të mos shqetësohemi, se ai do të na shërojë.
dhe ne duhet të vazhdojmë. Ne do të vazhdojmë me atë besim, duke pritur një moment kur ato sëmundje që bëjnë trupin të ndihet i dobët, që na bëjnë të qajmë për një kohë, që na bëjnë të qajmë për ditë të tëra, sepse dhimbja është aty, vështirësira. Pra, pyetja ime është, çfarë tjetër mund të bëjmë përveç se të presim për ato premtime? A shkon kjo shpresë krah për krah me besimin, apo ka diçka më shumë, motër? Po, shkon përdore me besimin, shpresa, por edhe ne duhet të reflektojmë dhe të analizojmë jetën tonë për të parë nëse po gabojmë para Perëndis ose nëse ndonjëherë kemi gabuar para Perëndis dhe po paguajmë pasojat. Ndoshta Perëndia po na ndëshkon, ose ndoshta po vihemi në provë, cila do qoftë arsyeja, ne ekzaminojmë veten, ku po gaboj Zot, por duhet të vazhdojmë të luftojmë, të lutemi dhe të thrasim Perëndis derisa një ditë ai të ketë mëshirë, sepse ai vetë na e dha shembullin. Na tha të veprojmë si Eveja me gjykatësin e padrejtë, që ajo shkonte te gjykatësi dhe ai nuk donte t'ia jepte të drejtën, por duke qenë se ajo shkonte gjatë gjithë kohës derisa gjykatësi u mërzit dhe tha, po më mërzit kjo grua, do t'ja jap të drejtën. Kështu do të veproj Zoti me ne, duke ju lutur dhe duke i kërkuar kaq shumë, ai do të veproj, por kjo po le të ekzaminojmë veten, të përpiqemi të ecim mirë në Zot, të përpiqemi të ndryshojmë, të shohim se ku po gabojmë para Zotit për të ndryshuar. Kjo është pra, po ashtu t'i kërkojmë Perëndis të na ndihmojë, sepse edhe kjo ndikon që lutjet të mos arrijnë në praninë e Perëndis. Vazhdojmë. Pyetja ime e dytë, motër, është në Eksodin, kapitulli 32, vargu 7. Eksodi 32:7. Po motër. Motër thot, atëherë Zoti i tha Mojsiut, zbrit menjëherë, sepse populli yt që ti nxore nga vendi i Egjiptit është prishur. Motër, ne dim se në këtë kapitull Mojsiu ishte në malin Sinai, duke marrë ligjin e Perëndis dhe populli kishte bërë një viç. Perëndia ynë ishte i zemëruar me popullin e Izraelit. Pyetja ime, me gjithë respektin e duhur, motër Maria Luisa, është se Perëndia ju dha një thirrje. Ai ju dha frenat e kishës për të qenë udhëheqësja shpirtërore, profetesha, apostulle e emëruar nga Perëndia ynë. Unë e di se jemi në një epokë të ndryshme, epokën e Ungjillit, ku fryma e shenjtë po na udhëson dhe na mëson se cilin për nesh, por do doja të dija nëse në ndonjë moment në gjitha këto vite të udhëtimit tuaj në këtë rrugë, në ndonjë moment Zoti, sepse nuk shkruaj që askund në Bibël, as në psalme dhe as në profete, Perëndia nuk i ka thënë Mojsiut, populli yt, sikur të ishin të tjerë sikur të ishin diçka që i përkiste Mojsiut. Ai ka thënë ai Mojsiut, populli yt, sikur të ishin të tjerë, sikur të ishin diçka që përkiste Mojsiut. Për të doja të dija nëse në këto kohë, në ndonjë moment kur ka pasur raste në kishë ku Perëndia është i pakënaqur, i trishtuar ose i zemëruar në një moment, a ju ka thënë ai juve, populli yt, bia ime, populli yt jam e pakënaqur, ose populli yt nuk po bën atë që dua. Më falni, motër. Sot kisha e Zotit nuk mund të krahasohet me popullin e Izraelit në lashtësi, sepse në lashtësi Perëndia po formonte një popull, një komb. Ai formoi një komb dhe kur i tha Mojsiut populli yt, pra po i thoshte gjën e duhur sepse Perëndia ja kishte dorëzuar Mojsiut atë popull që ai ta nxirrte nga Egjipti. Dhe ai e nxori nga Egjipti, pra ishte populli, i thoshte populli yt, ai që nxore ti nga Egjipti, shiko çfarë po bën. Është një mënyrë të thëni, një formë të thëni, ose ndoshta një formë e dhënë nga përkthyesit në gjuhë të ndryshme. Nuk do të ndalemi shumë nëse thot populli yt apo populli, por thjesht te fakti që ai i dha disa dele. Perëndia i dha Mojsiut disa dele, një vath, dhe prandaj i thoshte, ndoshta mund t'i kishte thënë edhe vatha jote, shiko delet e tua çfarë po bëjnë. Mirë. Zoti sot e trajton kishën individualisht. Zoti sot nuk do të thotë, po kisha e Ferias atje në Kolumbi,
atje po ecin keq përpara meje. Ai nuk mund ta thot këtë, se kisha e Ferjas atje, se atje është populli i tij, se njerëzit po gabojnë, jo sepse në të gjitha vendet ku është kisha jon, do të ketë njerëz që vinë vetëm se janë simpatizant, ose nga kurioziteti, ose sepse u pëlqen, por ka shumë njerëz që nuk janë kthyer tek Zoti. Atëherë nuk mund t'i quajmë ata kish, ne nuk do të gjykojmë dhe as nuk e dim se kush janë, është Perëndia ai që e di se kush është kush, kështu që ne mblidhemi dhe gjithë secili kërkon Perëndin, dhe Perëndia është ai që e di se kush do të shpëtohet dhe kush jo, kush është simpatizant, kush është ai që beson, kush është ai që nuk beson, kush nuk ka vepra të mira por të këqija, dhe Perëndia sot nuk do të shkojë të ndëshkojë një kishë të tërë sot, në Ungjil kjo nuk do të ndodhë që Zoti të ndëshkojë një kishë të gjithë, por personin që gabon. Çdo person individualisht që bën gabimin, Perëndia e ndëshkon dhe kaq. Kjo është ajo që ndodh, por jo gjithë kishën siç ndodhi me popullin e Izraelit, sepse në popullin e Izraelit, nëse dikush bënte mëkat, sikur edhe vetëm një Zoti zemrohej dhe dërgonte një murtaj, një sëmundje dhe vdisnin me mira, për shkak të ndëshkimit, sepse të gjithë po mëkatonin, atëherë vinte ndëshkimi për shumë njerëz. Sot është secili person, secili prej nesh është i vetëdijshëm për jetën e tij, dhe secili prej nesh jemi përpara Perëndisë dhe ai na gjykon, na ndëshkon dhe na thot po gabon, nuk po i bën gjërat mirë, nuk po i përmbush gjërat, vazhdo ec përpara, vazhdo rrugën tënde, përparo, mos u ndal, mos shiko anash, mos u kthe mbrapa, qëndroj fort derisa të arrish qëllimin. Kjo është ajo që Zoti na thot sot në Ungjil. Prandaj gjithsecili prej nesh ne luftojmë për të pasur bekimet tona, për të pasur yjet tona, për të pasur kurorat tona, veshjet e reja, çdo gjë që Perëndia na ofron. Kjo pra, gjithsecili prej nesh vazhdon përpara. Do t'i lutemi Zotit dhe do të falenderojmë Perëndin ton. Do t'i kërkojmë Zotit, do ta falenderojmë dhe do t'i kërkojmë për nevojat, për kërkesat ose për dëshirat e zemrës, çfarë do qoftë, gjithsecili prej jush do t'i lutet dhe do t'i kërkoj Zotit dhe do ta falenderoj atë. Atë i shenjtë, atë qellor, atë i Zotit ton Jezu Krisht, Perëndia i Abrahamit, Perëndia i Isakut dhe Jakobit, Perëndia i Danielit, që e ruajti dhe shpëtoi atje nga duart e atyre mbretërve idhujtar pagan. Por ti, Zoti im, ke pasur mëshirë për të gjitha ata persona për të cilët Bibla na tregon, dhe ne jemi këtu duke u rritur në besim, duke besuar dhe duke u rritur në jetën tonë shpirtërore. Jemi këtu duke luftuar për të arritur bekimet shpirtërore, për të arritur fitoren, triumfin, po luftojmë për të fituar jetën e përjetshme. Ndërkohë, po luftojmë në këtë jetë për të fituar favoret e Perëndisë tim dhe që ai të na mbështes, që ai të na ndihmoj, të dëgjoj lutjet tona, të na bekoj çdo ditë, të na heq trishtimin ton, hidhërimet tona dhe çdo konflikt, dhe çdo vuajtje, dhe çdo sulm të armikut. Jemi këtu, Zot, në luftë përpara Teje çdo ditë, duke pritur dorën tënde të fuqishme, duke pritur që ti të na bekosh, që ti të na dëgjosh, dhe të shtrish dorën tënde të fuqishme, dhe të na drejtosh me dorën tënde, dhe të vazhdojmë të ecim përpara, të mësojmë doktrinën, që ne, Zot, të jemi shumë të ditur, bijtë e tu, të ditur në fjalën e Zotit, të jemi të ditur për doktrinën e vërtet që të çon në jetën e përjetshme. Na ndihmo atë qellor. Na ndihmo të vazhdojmë të ecim përpara. Na jep forca të reja. Shtrije dorën tënde të fuqishme mbi gjithë secilin dhe mbi çdo person dhe bekoj
Jepu shërim në trupin e tyre, shërim në frymën e tyre, në shpirtin e tyre, në qenien e tyre. Jepu, Zot, bekimet shpirtërore. Jepu atë që ka nevojë, sepse shumë kanë nevojë për gjërat shpirtërore. Shumë kanë shqetësime dhe trishtime dhe shumë kanë konflikte. Por ti beko gjithë secilin dhe çliro, dhe pastro dhe ngushëllo. Vizitoj në ëndra, jepu edhe vegime. Shfaqu, Zot, me dhuntit frymërore në përsosmëri. Siguroju të gjitha nevojat e tyre materiale fizike. Siguroju nevojat e parave, Zot, dhe jepi gjithë secilit sipas vullnetit tënd. Beko gjithë secilin, Zoti im, dhe hiq zilin e armikut kundër tyre. Dhe beko, Zot, këtë shtet. Beko këtë ishull. Jepu bekime shpirtërore. Jepu bekime dhe ngazëllim në zemrat e tyre. Jepu begati dhe lejo që shumë njerëz të njohin rrugën tënde, që shumë të vinë dhe të mblidhen për të lavdëruar emrin tënd dhe për të marrë bekimet e tua. Beko, Zot, vëllezrit dhe të gjitha motrat këtu në këtë vend, të gjithë ata që mblidhen, jepu një shi bekimesh dhe ata le të vazhdojnë të ecin përpara dhe të besojnë në ty, dhe që ti shumë shpejt i japësh dhuntit frymërore në përsosmëri dhe rritje në këtë vend. Gjithashtu të lutem, Zot, që ti të shtrish dorën tënde të fuqishme dhe të bekosh po ashtu të gjithë njerëzit që na shikojnë në këtë video, të gjithë ata që na shikojnë në këtë studim biblik, që ti të shtrish dorën tënde dhe të dëgjosh lutjet e tyre, të shohësh vajtimet e tyre. Sëmundjet, shiko sëmundjet e pashërueshme, Zot. Ka shumë sëmundje për të cilat njerëzit po vuajnë dhe për të cilat nuk ka ilaç dhe vuajnë nga dhimbjet e sëmundjes. Shtrije dorën tënde, Zot, sepse ka shumë njerëz që të thërrasin, të kërkojnë shërim për sëmundje të ndryshme, sëmundje fizike dhe psikike. Zot, shtrije dorën tënde dhe ji i mëshirshëm. Bëj mrekulli dhe shenja në të gjithë ata që të thërrasin, që të kërkojnë dhe që të luten ty, Zot. Ti njeh gjithë secilin, njeh vuajtjen, dhimbjen. Ki mëshirë, Zot. Ashtu siç thot Psalmi. Në psalme është një premtim yti, Zot, që thot: mu drejto mua dhe unë do të përgjigjem, dhe kur të përgjigjem ti do të më nderosh. Kështu thot premtimi yt dhe kështu duam të drejtohemi, Zot, na u përgjigj, Zot, që të nderojmë, të lëvdojmë, të japim lavdin, Zot, të falenderojmë. Hiq, Zoti im, të gjitha ato gjëra që i mbajnë lidhur, zinxhir, pranga, të gjitha ato magji dhe mallkime, me të cilat shumë njerëz janë të lidhur nga këto magji. Zot, qorto dhe hiq të gjitha këto lidhje shpirtërore djallëzore nga shumë persona, nga të gjitha ta, Zot, tek të cilët djalli ka dashur të vi, ti nënshtroj, ti sklavëroj, thyej këta zinxhir, Zot, çliro robrit dhe pastro. Pastro zemrat e gjithë secilit, pastro mendsinë e gjithë secilit, Zot. Faleminderit të Ati shenjtë, në emrin e lavdishëm të Jezu Krishtit, birit tënd të dashur, ti kërkojmë të gjitha. Faleminderit, Zot, deri dhe lavdia qofshin për Perëndin ton. Lëvdimet për mbretin, lëvdimet për Zotin e lavdis, për Zotin e qejve dhe të tokës. Faleminderit, Zot. Jehová, tú eres mi Dios. Alabaré y ensalzaré tu nombre. Jehová, tú eres mi Dios. Alabaré y ensalzaré tu nombre. Jehová, tú eres mi Dios. Alabaré y ensalzaré tu nombre. Porque has hecho maravillas
alabaré y ensalzaré tu nombre, porque has hecho maravillas, alabaré y ensalzaré tu nombre, Jehová, tú eres mi Dios, alabaré y ensalzaré tu nombre, Jehová, tú eres mi Dios, alabaré y ensalzaré tu nombre, Jehová, tú eres mi Dios, alabaré y ensalzaré tu nombre, porque has hecho maravillas, alabaré y ensalzaré tu nombre, porque has hecho maravillas, alabaré y ensalzaré tu nombre. Lavdi Perëndis ton, falenderojmë Zotin, shumë faleminderit vëllezër dhe motra, faleminderit, Zoti ju bekoft, dhe shihemi së shpejti, dhe Zoti, unë e di që Zoti ka dhënë shumë bekime për të gjithë ju. Hapni zemrën tuaj vëllezër dhe motra, përgatisni zemrën tuaj, sepse me të vërtet ka shumë zemra të ashpra të shumë nga ju dhe janë shumë që e kanë zemrën shumë të mbyllur, janë apatik. Kërkojeni në fjalor çfarë do të thot fjala apatik. Por Zoti thot se ka shumë që janë apatik dhe për këtë arsye Zoti nuk është shfaqur në jetën e gjithë secilit dhe gjithë secili prej jush ti lutet Perëndis dhe ti kërkoj Zotit që t'u jap, që të shfaqet, por nuk merrni sepse e keni zemrën të mbyllur, disa. Prandaj, Zoti dëshiron që të ketë më shumë zel, që të ketë më shumë entuziazëm, të ketë më shumë gëzim, te gjithë secili prej jush për të kërkuar rrugën e Perëndis, për t'i pëlqyer atij, për t'ju drejtuar atij, dhe që të luteni dhe që ju të paraqiteni në praninë e Perëndis, që ju të jeni me zemër të përgatitur, dhe në këtë mënyrë Zoti do të shfaqet tek secili prej jush. Por gjithë secili duhet të sforcohet. Le të sforcohet gjithë secili sepse ka po ashtu shumë përtaci dhe shumë dekurajim. Dhe bota dhe zbavitjet fizike e materiale të jetës tërheqin, sikur duan t'ju tërheqin në këto gjëra dhe pastaj mbeteni aty në vend shpirtërisht. Pra Zoti do të bekoj, do të japë dhunti sepse thot se ka shumë që i kërkojnë dhuntit, i kërkojnë Zotit dhe Zoti nuk jep sepse zemrat e tyre, zemra juaj duhet të jetë më e përgatitur për Zotin dhe sforcohuni dhe do të shihni se si Perëndia do t'i përgjigjet gjithsecilit kërkesës dhe nevojës tuaj. Disa ka nevojë urgjente për para dhe Zoti do t'ju jap ato para. Do t'ju jap ato para, por Zoti thot se nuk janë gjërat materiale të jetës gjëja kryesore, e rëndësishme, të rëndësishme janë gjërat shpirtërore. Kërkoni dhuntit në përsosmëri, sepse Zoti tani do të shfaqet tek ju dhe do t'ju jap përjetime shpirtërore, do t'ju jap juve disa dhunti, disa të tjerëve do t'ju jap ëndra profeci, dhe Zoti do të shfaqet dhe do t'jap dhunti në përsosmëri për shumë prej jush. Kisha do të rritet. Kisha do të rritet. Kjo sallë shumë shpejt do të jetë e vogël. Shumë shpejt kjo sallë do të jetë e vogël dhe do të hapet një sallë tjetër në një vend tjetër sepse do të vinë shumë njerëz. Zoti do të sjellë shumë njerëz. Faleminderit Zotit. Zoti im ju bekoft. Marshi bekime nga qelli, marshi bekime, faleminderit, shihemi së shpejti, Zoti ju bekoft.